Ti vajzë, do e marrësh provimin kur të shohësh tavanin me mua. Sot studentët vijojnë maratonën për para Ministrisë Arsimit, por edhe para Kryeministrisë, ku kërkojnë plotësimin e 8 kërkesave të tyre mes të cilave janë ulje e tarifës së studimit, heqje e tarifës shtesë, përmirësimi i kushteve në konvikte e të tjerë. Entuziazmi studentëve është shtuar mbrëmjen e sotme kur është komunikuar për ta dorëheqja e pedagogut të arkitekturës, i cili është një ndër pedagogët e nxjerrë në pankarta i cilësuar dhe si Il Padrino, dhe akuzohej se kërkonte favore seksuale në këmbim të notës. Por nëpërmjet rrjeteve sociale shprehen se vetëm Thanas Nushi nuk mjafton. Duhen plotësuar 8 kërkesat. Pankarta të shumta ka pasur në duart e studentëve dhe një nga këto pankarta është shoqëruar me shkrimin: Ti vajzë do e marrësh provimin kur të shohësh tavanin me mua.